good morning and happy Sunday and happy small day 22, September day 22, and happy first day of autumn season. Yes, this is today is first day in autumn season. Kështë që pa më përku po vazhdojmë edhe një vitë sot, celebrating autumn, e të shohim si do të jetë. Good morning! Ja ku jemi këtu të liqeni, tek ura. Edhe këndi, shiko sot është një ditë e bukur dhe shumë e mirë. Për të shëtitur, dhe shku me ngrën mëngjes. Ja ku jemi, dhe përshkua me ngrën mëngjes për sëri, this Sunday. Happy first day of fall! Ja ku jemi këtu me first day of autumn season. And na jena tani të kompletuar me smogun. Kështë që të shohim se si do t'ja bëjmë. Shiko, Manolja. Manolja fletat lejf, të të dhe kemi mbledat dit, edhe kështët. Shumëm atë të mbledim do një flet tjetra, po jo. Shiko, pjesa tjetër këtu. Tu janë të gjitha restorane këtu. Edhe kështët. Shiko, sa qili kaltërt. Sa bukur. Pak bari është po. Bukur. Shiko Manolja si kanë rëzu në për toke këto fletat. Shiko Manolja. Ja ku është të strani. Opa. Na kuma nuk kemi marë. O kuma. Vani bukrimi. Ja vjen në kumat në qërat cënë të t'ja më në qës përzime që ako përshu? Këmë qia Ui, qërë qipësa. Ja ku erdhëm prej liqenit, sot është ngrohtë, jemi me të shkurta edhe pse është 22 shtaturi, sot është nxehmë aty për. Po du mi u kallëzu diçka ku marë fleta për sëri, po du mi vendosë aty edhe pas taj i shkruajmë emrat e tyre, ku marë një farë fleta shumë interesant. Shiko, në ka marrë qëto fleta është Manolja e verdh, edhe duha ta vendosim të Manolja e verdh këtu. Shiko, këtu janë Manoljat këtu, edhe ja ku duha ta vendosim qëto. Ja ku bë këtu, edhe kemi marrë në fletat ullirit. Duha ta fletat ullirit, të cilat do t'i vendosim... Ok, njerë për i vendusim qëtu, e pas taj i vendusim mirë edhe i reguluem. Shiko, njerë për njerë i vendusim qështu dhe pas taj shkryjmë emrin edhe i vendusim mirë. Kurse, sot me first day of autumn fall equinox, të të fillojmë edhe magjin ton këtu dhe dhe të shohim se today... dita ishtë me pendlin e bardh. Shiko, e gjitha është e bardh, të cilën e kam nxjerr nga atje që e kam marrë, po na ka tregu që kemi një ditë të bukur, sot të mirë dhe tamam për këtë fletë.
Shiko, këtu na u kanë tirë forat, e kanë përfunduar dhe janë kryë që të gjitha bukur mirë shumë, edhe ja ku është një battle tjetër, të të... Dhe po du mi vendosëm këtu. Shiko, ja ku janë farat e kungullit, tamam kungullu kësh është si vidim, na i thojmë këtu, në farforme tjetër, po ja ku janë per magic të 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 rinë, e kemi po shumë, rainwater, këtu farfarat, salt, surave edhe asaj broom, veç ato kështu që ja ku e kemi këto këto dhe ja këto të njëjta të cila po du mi nxjerr nga kjo botull këtu për mi vendosën këtu për mi këqyr çdo ditë ditën se si do të jetë dhe si është parashikimi, kështu që unduan për mi nxjerr këtu tash. Ja dhe sot dita jon do të jetë një ditë e mirë, e bardhë, e bukur, me një farë të mbushur, e mirë dhe shumë bukur. Kështu që kjo na tregon që kemi përpara një ditë të mirë sot për neve. Ja ku i nxora këtu nga këtu edhe pastaj do t'i fus në një tjetër kavanoz, duket si këtu. Kështu të përshkap se pikturit dalin ma letë. Edhe do i të shkojmë ditë për ditë se si është koha për ne këtu. Shika se sfar pami e naltit e mirë këtu, një kohë shumë e mirë, fantastike, jam në katin e 5 dhe shika e 4 dhe është 20 e 2 apo 23 gradë Celsius, shë që na jemi me të shkurë të rasat. Ja ku jam këtu në salon, edhe është ora 11 e tishka, apo 12, duhet me qenë, është shumë vonë, edhe jashtë kemi vizdite në balkon, shka se po qesim qka une vetëm i regulova qëto gjëra qëto, edhe më besoni, më djegu gjusi nga eftofti. Ka fillu një eftoft shumë i keqë, shumë herët, do më thonë në 7 orë që nuk është normale për këtu, kështu që besoj që vjeshta do t'hinë pak ma rept, apo smogu, po hinë shumë ma fort, shumë ma herët, dhe dimri do t'jepë me siguri me iftoft. Sot nuk kemi për asgjë, nuk kemi pas në një ceremonin, në një gjithka, se kemi pas aktivitete pak shtumë, po nuk kom gjiru shumë. Që që përshkojmë për përfundojmë edhe vitën atje të vendi jonë edhe po të shohëm që do të bëjmë. Na do të bëjmë do një ndryshim apo jo. Kam fillu shumë për Halloweenin për me bu, por unë do të pres edhe pak që do të shohëm. E kam dhejsë qirion tim këtu edhe po shikoj filma kështut edhe shikoj qiriju. Që po më pëlqen shumë kështët, pastaj e ndrojim e të shumë, nuk e di për Halloween do t'jetë kjo këtu, por për Christmas cila do t'jetë nuk e di. Më duke që të përdoj me vendus tani që atje, wow, do t'i tregoj tiso e lule këtu të cilat i ka ble mamaja im. Shiko, i ka ble që të lule, që të shumë të bukura, shumë të mira, do t'i vendus dikon tjetër, nuk jam për këtu, por... Po na pëlqejnë shumë, kështu të bukura, fantastike, të mira, shikon atë gjunajt kanë, tha, akoma para se me shku atje, në destinacionin e fundit, dhe nuk e di se si do tje kështu, edhe shikon se sa bukur përrim me këtu, një koleksion i bukur, kështu me lule, më ka qitë nërmend që të boj yellow, diqka si orange, për me bo këtë, këta këtu kështu, edhe kështot me uj, po kur të heken këtu, më duke që do t'a vendus qëto komplet qëtu, edhe aty mi pru fletat e, për Halloween tani, shkak se kemi Halloweenin këtu, kështu që
Shikoj flipat në letë sa të bukura. Shikoj po të mi tregu edhe qëtu qipsa qëtu, të cilin i kim marë Danimarkës edhe kështut salt, sea salt edhe këtu tjerat, sea salt and black pepper. Shikoj sa të mira, shumë i kam provu, që të dyja i kam provu, janë shumë të shishme dhe mende s'pi përës pi provoj njëse. Shka këse është mbrëmje dhe fantastike dy copa sot i kemi marë. Shiko sot kemi pasë dhe musafir për shtëpin e re, së cilin kemi hy, për ata shtu edhe së kemi vit në gjiru shumë. Dhe shiko sa bukur në kam pru një që këtu, që në kam pru mbëlsira të bukura të mira dhe kështut. Lejthia kemi mbush në nga Saturday, të cilën i kemi marë, shiko është shumë e bukur kjo me këto, edhe kemi edhe këtu lejthia. Dhe i kemi marë sot këtu, shiko kështu për të ngërën, edhe me si met në i thëmë kështu, kështu që rice me këto kështu, dhe shumë të bukura, shumë të mira. Dhe kështut një guid e gjërave të cilën kemi pli sot në veçërbim që ishim dhe ishim pastaj jemi dalë përshkak se kemi pasën shumë musafir e kemi shku pastaj musafir po une për fatë të keshë nuk ju kam tregu. Kështu që këto kjo është sot e 21-ti të cilën nuk kom dash, 22-ti të cilën nuk kom dash kështut me bërë, por no. Kom dosh me bën një ceremoni tjetër, të shohim si do t'ja bëj. Kjo pra është edhe tëra, asaj përket edhe ditës e sotit me të 22-tin, the first day of autumn. Happy first day of autumn and see you next video. Gjithë ju që përqeni video e mija, bëni like dhe bëni subscribe për patë gjitha video e mija në kanalën tim, a Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.